Jo, për shëndetje gjithve, unë jam Gafi, edhe sot jenë rikthyme një video tjetër, me një vlog tjetër. Për momentin, për prezentoj me personin cilin on o të mbo video. Jena bashkë për herë të por Ademi vlog të bo me Gafin. Shka doni me thënë një për këtë sen? Veç doni me bo like. Adem, spjegohem a një sen, pse komuniteti shqiptar në YouTube as nuk bon komente, as nuk bon like-a, a e kanë me pare, apo qëho as din, qëho kjo puna? Adin që, provo bon janë naj pytje dhe shka, okay, tu le të komentojnë. Komentoni poshtë. Jena të shku për momentin Ravec, jena rrugën Prizren Gjakov, edhe sot o festivali Hard Fest. Bam, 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 bam. Ej, këtë ftesën ma ka bo Nuri, ose për ndryshe Rushi Rahuecit që Gafi e ka bo shok të mirë. Edhe për arsye se më ka prit edhe herën e kalume shumë mirë në Ravec, kësaj rodhe i ku më thonë pa pik problemi ku me ardhe dhe kena me kalu shumë mirë. Sot dhe data 3-7 orë, edhe Ademin e mura me veti thash, hajde Adem se duhet dikush pa tjetër, pa tjetër. Dikush pa tjetër me veti, pa tjetër. Po, pa tjetër. Na pa unë përko takohemi në Ravec. Më falni edhe njerë që su ko mujt juve me vit do mi u lajmru, që keni me më taku atje, po boha një halal. Përshëndetje. O, përshëndetje, po më duke që në intervistje të marë, apo e për më... Që me nëri për... Që thash ma erët në kërë që kena marë në Hard Fest, këtu në festival jena, këto e njifni shumë mirë, Rushin, këto e kena Rush Travecit, edhe ftesën më ka bo personalisht këj marë këtu, edhe si gjithë, mirë e ma mirë të më pritë, të pi vend kuqe... Elefantit. Vera e kuqe elefantit, bodrumit tjetër. Duar Nuri edhe shumë të tjera. Duar, falemderit që a keni ardhë. Ej, mos pritoni me bo like këtë video. Njerës që të jom me qëta djemë. Ate këtu tash, mos të mikni. Që kjo e ka emrin Jusuf. Jusuf, ku me të zavendësu me Jusufin tem. A ki qef? Kjo tha, unë tha kom qef me dollë shumë video, po më vje mare. Edhe këta i kom shok, qëta që i kumbo, edhe sot ma dhanë një mirë njohje, edhe që kjo festivali, ta që edhe pak këra me bot diçka tjetër, po ala erë, to shtu ne që ku marrë këtu, që kjo komplet do më thonë festivali Hard Fest, po ka aktivitetet plot. Ty të fa aktivitetet ndryshme, po ka, edhe perfekt mu tokë, perfekcion. Qërë mas meja ti që ka? Gafi apo një foto? Gafa, e të shpejt kë? Po, njerë të taboj një foto dhe të të zaj. Shumita që mi këshurin videot e din që kjo kero shumë i shpejt edhe i ka 1285. Ta është bone logari, bendeja jemi i ka 265. Tuja... A të është një transicion të forta? Sot për fatë keqë s'keni me mujtë mi janë i zonin e kjerit. Besoj që ju ka morë molli me ngu se qëfar auspua ka e qëfar zhurme. Po, besoj që ma vonë ose në herë tjetër mundën edhe zonin mi janë dëgju. Edhe sot e kum taku një bukuroshe që e ka emrin... Reja. E ka emrin Reja. Edhe Reja më tha diçka në vesh edhe o shumë private qaj sen që ma ka thonë. Unë e s'duna mi u tregu juve, po më ka thonë që Gafa ki mund si ma përmen emrin. Unë e kësaj bukuroshe si jo emrin që a përmeni, po edhe e qofi shumë. Se shumë, shumë e mire. Reja, apo? Apo, pacëm? O, pëngjerë shumë, Reja. Dhe që i kim rokë. O, tak, tak. Shqe, e mirë. Ja, kërë kena gofin mropa, për këtë shikus të gofit, ja kena vjellë kanalin. Hello. Hello. Krejt këta që po më këshyrin mu, po kanë qef me po vetën e vetë, do më thonë të video ja ku po më këshyrin. Ta është këta mropa, jonë që ata që po dojnë me dojnë video. Hajde krejt. Gafi, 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 Gafi
Gofi! Gofi! You all saw my thing. GG's mate. Chicken, chicken, dinner, winner. Yo, dinner, dinner, winner. Qysho është aje chicken, chicken, dinner, winner? A qysho? Winner, winner, chicken, dinner. Ja, winner, winner, chicken, dinner. Në rraves le që ka veç rush, po dhe kajsia e pjeshka po t'jabin me ongër. A e keni zanotin edhe për kajsia, a veç për rush? Për gjithë shka. Për gjithë shka. Tu e kena Kidin, Aldinin edhe Ademin. Pi festivalit. Jena... Ko. Pa shurme. Nure, qka kjo? Po si Nisani veç mirë është. Kjo ko ka ma mirë mdo këtë. Audi RS4 jena për momentin t'jem. B8. E paska uspujin straight pipe e tonat mirat i paska... Akrapovic. Hajtë njerë një t'pucit në. Nore, mos e po më qonë zemra! Po të qonë! Jena të shku tash me një vend tjetër, pjarët festival, po apet kena më këthy këtu në festival. Tepika e babës temës. Tepika e babës... Abdullah Bugarit. Abdullah Bugarit, ta shkojmë atje dhe ju prezentojmë vendin ma mirë. Besoj që ju qyteteve tjera që peshini këtë vend që peshini se keni po kur, do shta dhe keni po, po shumica jo, edhe veç deshtëm ju tregu që si kur nam prizen që kena kalojen një vend shumë të madhë, këta në ravec e pas kanë qëto. Që një park, loj i kalojes, atje zbon mull, mund është me lytë basket atje. Ooooo! Hajde. Qëkojmë të lujmë pak nërë. Ajde, ku për shkojna? Ka, me shku të leo, drat. O, ka fja, mal me në ta njën. Ja, ato mos ma kujto. Ajde. Që më të kusho ma i rap, ajde ullu. Që shka për të tamë? Kur ullu ti? Ajde. Kur ku ullu ne, i ka me fluturu. Space tics, unis. Ajde, ullu kështu të mam, shu. Për të prej këty. Mos për thejnë, aje. A për shëtë të shova. Prit një sekund. Ajte ullu. Që të ashti kur e qoj gofin me një dorë? Shikus të gofit këshyni. Ullu, që të ashti? Që me një dorë e qoj gofin. Këtë më vëturu o podol. Tu gjithka rushki. O gof. Fol. Shimi. Hajt, tung. E thej komën. A ki komën mirë. A udok qashtu? Qashtu udok. Që kjoj vend edhe për 10 vjetë, krejt që ajo pjesë a ne ka mu bo shpia, ju garantoj. Se qështu prizreni u konë vitet e 90. Qështu prizreni u konë vitet e 90, a? Fix, fix. Vitet e 90, a? Para 10 vjetë, apo malë menë sa i vogë. Hajt, thuja 15 vjetë. U konë qështu, diçka veç pak ma e modhe, ama tash me bu me po krejt full është. Që njerës tu me dostat, me një pamje shumë të bukur, prej meje, Kidit, Ademit edhe Altinit, me pamje në kalojës Travecit. Rushit Travecit. Rushit Travecit. Edhe për mas në background e keni rushin të nabo një video perfekte. Jaja që ashtu jo, duhet uneve t'in gjithu se ku kjojim. Ama. Që një Tarzanin e Kosovës. Ka ip nalt, deri nalt për muet me ip. Që e Shqiponia me dy krena. Qështu t'jem vlogat ishin një profesionale. Spodimo veç me napru në helikopterve, në ingjizu prej nalt. Ma shumë spodim. Se më rëshuna me parashutane. Adem, përsa pare kishe këty, ngoni. I këtu shita? Po, për gjithujt. Sa pijem? O, veç fol, sa? Unë edhe për pasauro kisha këty. Qe, s'po foli mo, e ca une. Për një goj me rësh. Bon! Që kaloja e rovecit, moja e shkodronit. Qëtu është të në thire zoni, edhe kena të parkum Audi RS400, po besoni, tu e së rrugës, ljak mu me ongër rush, Adem, qëfar rush i bedon? A bedon rushin e borda të zi? Zi. A bon rushi, kanë thonë rushi zi o maj i omli, a o që është tu? Për cilës gajbe me marë? Që kjo është? Për gjësaj, a? Po.
Adem, mera adem, mas kurse. Kaloja rushit o kjo aga? Hamburg. Hamburg. Hamburg? Gjermania? Për ndryshe e kom këto ojj, bash ojj, dhe me thonë vlohu i babas tem. Ni ojj e kom për asret. Ni ojj për asret? Pa. Ekstremt mira. Jo me ka. Men. Nikola Vesh apo Madon? Nikaj me. Ja, ja, Nikola Vesh, Vesh, ta mori rrugës, shkoj. Ba, da, Nikaj me kjo. Ja, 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 shkom ku e qoj. U, me hungre. Me hungre, se skiqare. Mere, pun. Shumë mirë koka, ha? Me. Eksinëm fantazi. Me morim që to, ha? Ja, to jo. Ha? Që kjoj maj mirë? Që kjoj koka maj mirë i Hamburgit? Hale. Për festën e hard festit, rush, duhet me hongë rush. Për ndryshe jon shumë llojet e rushit, jon afar 45 llojet e rushit. Adem, s'ka koment, ha? Fantazi. Vend rushit, vend rushit, hod rushit, vlo. Vend rushit, rushit. Normal. Rush. Mos pini duan hani rush. E shumë i mirë koka. Ko e bos? Nxere, qyshpe, qërë, na fali... Mere adem, e po igim. Na fali rushin, ogja jam, im rekullushin. Falinderit ogjë, që se je ogja nurit edhe ogja jem je. Hajde adem, hajde adem, qatë rushin. Ape që se më kepek? Hajde qatë rushin. Hajde se ekstremi mirë ko ka vallojnë. Mashallah e. Valla, shumë mirë koka. Rushi shkon me rushin. Mas haronit qëto. A dhe këtu e paske, ha? Merë, merë. Qitë në rushin, ja. Qitë merë pak. Duhet me i kalzu njerëzve. Në matë dhe bema, e. Merë dhe rush. E pikirë, që e orë duhet një rushin? Se morë me një të vogullë. Qere? Edhe këtu e keni një dhurot prej rushit ravjecit. A, dem, ta vëmë për ty. Prej hard festit. E, ma? Papi, për 2XL e XXL 2XA Më veçaj më në Që këtë gjalli erdhi më përshëndetit tha jo më rritha me videot e tua. Që ki emrin? Gent e ka më Gent, e këzofsh Gent edhe ti ko geni rush i ravecit. Pa të ravec që këtë jemi të gjejt. O Adem, më sajnë shumë rush se ka me të ka barki. Për që të rusha jo ma parte. Valla... Me që të rush jo, ha? Kur, kur, kur! O, rush ma kërështë! Kidi, jo me shku dhe i më Prishtin! Jo, e shku, dhe i Prishtin ka më qikja! Dhe i vendu! Ka dole se... S'pët mëdhimet krya jot, po mëdhimet qëto mos e thaj! Kjo është tret rruga, Abdullah Bogori. Tash jemi të shku për në Hard Fest prap, edhe jemi në Audi RS4. Porzit nuk pata mundësim ju gjiru pak ma shumë diqka, që që i bëj kja uspuj kërc, kërc. Duhin të shpejtësit. Këtë rruga... Abdullah Bugari, për ndryshe, kjo rruga është në emër të babës të Nurit. Lodgje e bukur për topët. Këtu e kena një Porsche, një Porsche të kuqë është Porschea e vlovit vetë. I Adrit. I Adrit, edhe kena me po tash pak. Se zbon pa e po ato, la, është kërë fantazi. Uuuu, shka po shë. Uuuu. A, va, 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 va. Adem? Gap. Që e në të po? A, gap? Nuk e di. Po i bukur, ej. Ekstrem. O kid, që që ka do këtë? Edhe shikus të ndërruar, kjo është surpriz për juve. Une sot kom vendos me ble që të përshe. Kjo pra surpriza për këtë videon. Që dora. Edhe ëndra ime. Që du përfundon. Sko. Veç, zdi. Përzdi i qilë cikua. A om shelta? Pobre. Përshelta në qelë përshenë se. Mrena, adi më tash. Mini, arës kohë. Vesh në të kalon qaj goldon se në shurdoj. Nuri shkoj dhe i mrena prap, po na e na qëtu 4 vetë. Adet 4 dit kena qef me një zhurm. Tash, a i sosht të mi dhonë gaz, i abune me dorë. Oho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 h
prit, prit, se suni mirë. Mirë është, po vje përna qëtë pikirët në ja. Greng, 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 greng. Aaaa, insert mimin. Aaaa. Das ist nicht normal. Das ist Katastrophen. Oh, du bist der. Kuku, kuku, ey. Ademi, uknaç. Uknaç vallaj, ej. Oj, lumi Allah, në knoqse. Faj, që ndurë së gërda i. Knoq. Po, por, dej. Kuku, ej. Oh. Ja, du hast mir dit mehr re. Qua per verdure go, sai. Po du me përshëndet një djale ka emrin Adis, po s'po dërë me dalë kamer. Aaaa, dulë kamer. Dhe bëjmë një foto me posin. Hajde pos. Hajde tu. Jam gjinë e më të menu që jam ka mërmoni gofit, shtu që po marri subscribe atë e mi krejja. Gjështë atë. Ne kemi vetë jo vetë rush, po edhe qebapa e qyfte, leskavica, edhe mishë të bardhe. Uj, me veqojnë kur gjo tjetër. Ato dru, ato dru. Uj. O dru, apo do në dru. Ato dru, ato dru. Rusi! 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 Rusi!
Ukryj!
Qase finishish, që të ku ju mardo në të Soho, s'keni mu dëshpru, të ju kalzoj, ma shumë s'u du me fol. Rush, jo vesh sonte. Par shisha të meqe për e Soho. Jo vesh sonte, po se erë ku me pas pëtës, gjatë ku mardë. Ja, jemi rëzjarë. Pa në gjirë. Pa e një. Pravet të një milipionit, shtim. Po morë sët me këtë gafë. Babush! E bja eks në tapin. Jo, jo, në shumë, bo. Jo, bëse deki. Bole shta. Sonde ka eks njoni pak. Pak, pak, pak. Ja, pak në shumë. Para se me vazhdu me videon, mos haroni me provu krakerbajcat me shijen e kripës. Edhe tregoni gafit sa ju pëlqejnë. Kom qef me ditë mendimin tuaj. Okej, okay. Atëherë, videoja po përfundon këtu. Po para se me përfundu videoja, kom qef me ditë për juve sa a ju ka pëlqy kjo video. Dhe në qose e keni këqyr deri në fund, hiq pa e shtujas edhe një pik. Atëherë komentoni këtu poshtë deri në fund, ku une këtë komentet, ku mi ledzu që ka keni mi bon këtë video. Edhe kom një falënderim shumë të madhë, një prej Rushit Rahovecit, dy prej menagjerave të Hard Festit, tre prej komplet njerëzve të Rahovecit, edhe katër ata njerëz që më kanë përshëndet, më kanë dhuru dashnia dit, më kanë bo foto me mu, edhe më kanë bo muni që seriozisht unë e jom një youtuber, ose një vlogger, ose një gamer për qefin e tyne. Për këtë ata që kanë bu foto me mua dhe kushdo që më ka përshëndet. Edhe njerë thëmë, shumë falënderit Rushi, falënderit shumë Hard Festivali dhe falënderit shumë Rahoveci. Ju përshëndes gjithve edhe mos harroni me bo like këtë video edhe ma bo subscribe. Kanalin e ri, Gafi Gaming, e keni në description linkin e parë. Bo ma një subscribe për krejt që keni qef me më po të lujt video lojra me Fortnite, me GTA 5, CSGO edhe shumë lojra tjera të ndryshme që keni mi pas qef ju edhe qka do që keni qef ju une ku me lujt. Bo ma një subscribe edhe mos haroni. Deri atëherë, shihemi në vlogin ardhshëm. Bye bye!